Pikërisht për këtë doja t'y pyesja. Për ndjesitë tuaja të para, atë mëngjes, ditën e diel, pra në 24 shtator, kur mësua që humbi jetën polici Afrim Bunjaku, a menduat për një moment për më të keqen, zoti Haradinaj? Qeveria e Kosovës mund shkonte drejt një konfliktit armatosur? Dikon rreth 3-40 mëngjesit jam njoftuar për pritën që ka ndodhur ndaj patrullës policisë Kosovës, vrasin një polici dhe plagoshin i tjetri, që aty e kemi parqel, pra gjëzvillimin, edhe aja që rezultoj ma vonë ishte shumë e madhe, pra rezultoj që duke ishte një pritë e vogër, e rasishme, ose ta gjohë një ngjarje e përmasave ma të vogëra, rezultoj që kishin bojmë me një rrezik shumë të madhë, i cili për fatin më të mirë të Kosovës, pra u neutralizu mënyrë më të mirë të mëshme. Dhe çfarë ndjesi të patët? Janë skena të vështira, pra skena jo të leta me i fërqel, dhe zhvillime jo të leta. Kuptohet, policia Kosovës, institucionet e sigurisë Kosovës, po edhe partnerët ndërkombëtarë, KFOR-i, EULEX-i, alatet tonë sigurisë, veçanërisht institucionet e Amerikës, mendoj se kanë bërë punën më të mirë të mëshme në atë ditë vështirë për Kosovën. Po kur patë më pas fotografit, pamjet e grupit terrorist dhe atë sasi të madhe armatimi, çfarë menduat? Çfarë synonte në gjykimin tuaj të bënte ai grupi armatosur? Shihet se ata kanë pas një projekt për masave më të madhe potenciale, pra gjithaj arsenal, gjithaj formacion, me siguri edhe jo i vetëmi, pra shihet që kanë pas në një projekt një aftë madhë, pra për të rrezikun për masat të maja, jetën e shtetarëve, rendin dhe ligjin. Po për fatë e thash edhe njëherë se nuk rezultoj me implementim me sigurit të projektit tyre, po rezultoj me një ndërhyrje nga institucionet të Kosovës, ndërhyrje pra, e cila rezultoj me neutralizim tyre dhe me largim të disa për tyreve nga teritori Kosovës.